Në përgjithësi, si po shkojnë punët në klubin tuaj, edhe sa është vështirë me u marrë me karaten edhe me organizu klube në Kosovë, pra, sa i përket këti sporti? Realisht është vullneti, dëshira dhe përkushtimi që bojnë me funksionu. Na si klub kemi fillu punën në kohën e pandemisë, është shumë interesante që në atë kohë na s'kemi pas të drejtë përfutemi asë në për palestra, edhe ashtu s'kishim, realisht. Që shu po, beken falë që për ndërhi, që shu beken men me shku me ushtru karatej na krejt mranan. Jo, në po flasë në periudën, jo, sincerisht, po flasë në periudën kër lëshoj Liria Levizjes, ne kemi ushtru në parkun e Arbris, në Dragodana. Edhe, po, masa ne kemi kalu në shkollë, aty është shkolla me Gjevori, me, faktikisht me tre trajnerë, por që krye trajner është Azren Myrtaj, trajneri tjetër është Jetmir Xhepi, që një kësisht është edhe jati i Lanikës, sepse këtu ka dhe një histori edhe një ADN si duket të karateja. Është shumë e vështirë me funksionu si klub, mirë po barën kryesore e bartin trajnerët, të cilët lejnë kohën e tyre, kohën e familjes, ku di unë angazhimet e veta personale, mos të flasë për shpenzimet që ndodhi, edhe pjesa tjetër pastaj është garusit, respektivisht prindë të tyre, të cilët nuk kursejnë asgjë, bukvalisht. Japin gjithçka për të funksionu. Kur keni fillu në kadër, në fakt, në një kohë pandemie, të më thonë klubin e karatesë Olimp, cilat kanë qenë ato problemet e para, edhe pse kanë qenë kohë gjatë vështirë, sidomos me gjetjen e palestrave për mushtru, sepse tash edhe pse jemi larg, nuk kem pandemi, jem tu pas probleme të gjithë palestrën mushtrue e lere më edhe një kohë pandemie si që ka qenë atëherë. Po, shumë e sakt, në gjithë periudhë faktikisht karateja balafaqohet në sfida, po kryesisht këto sfidat janë investive ose financiare. Në klubet e karates duhet me pa tjetër të kenë edhe një palestrë ose dojo, si që themi, ku mund të bëhen stërvitje në orar të ndryshme, nga që edhe garat bëhen në orar të ndryshme. Mirë po, na si klub atërë se kishim mundësin me zedhën e palestër privat me marrë dikon, sepse edhe kosta edhe nuk pështate, po që na u mundësu në shkollën me Gjevori. Atërë ajo ishte për neve, që të them, zedhe ideale, sepse pej parkut me kalun palestër, janë ato pajisje që duhet me u ble pa tjetër dhe kjo ka qenë investim kryekëpot i prinderve dhe i joni. Masa ne duke i pa fëmit të cilët vinin gjdo herë më shumë, sepse realisht dhe më thonë populata jonë po vedisot se pa angazhim sport ose pa qenë aktiv në sport nuk ka shëndet as fizik as mendor. Atëherë pa më shumë fëmi të mirë edhe të shëndetshëm, të menqër, po edhe të gatshëm për me u marrë me sport.